Në një artikull të gjatë për fenomenin e trafiku të drogës, dojtë që shkruan se Shqipria njëhet si vend i prodhimit të hashashit. Ky nuk është lejmë i ri. Lejmë i ri nuk është po ashtu asë që Shqipria është pjesa e koridorit balkanik të trafikimit të drogës, që vjen nga vendet e lindjes. Me gjithatë është Shqipria përmendet gjithë një kur flitet për drogë në Evropë, vion më të ishkrimi. David Johnson, ekspert në qëndrën e kontrolit ndërkomtarë të, të narkotikve, Shprehet se kjo ndodhë më shumë sepse shqiptarët janë pjesë e bandave kriminale të trafikimit të drogës në shumë pjesë të Evropës. Si pas ti, grupet kriminale shqiptare bëshkëpunojnë me grupet kriminale nga Greqia, Italia, Kosova, Malizi, Serbia, Macedonia dhe Turqia. Korridori Balkanik dominon drogën që hynë në Evropë nga Lindja. Droga o pjade trafikohen nga vendet prodhuese, Afganistani, Pakistani dhe Irani, duke e kaluar transit në Turqi dhe Balkan për të shkuar në Evropën qëndrore dhe përëndimore. Rruga Balkanike ka disa linja që ndryshojnë vazhdimisht, por linja kryesore e trafikut kalon nga Bullgaria, Serbia, Bosnia Hercegovina, Kroacia, Slovenia dhe Austria, ndërkohë që një linjë më e vogël kalon nga Macedonia dhe Kosova, e përdoret kryesisht për magazinimin dhe ripaketimin, ndërsa vendi ynë përdoret, përdoret për të transportuar drogat me rrugë detare në drejtim të vendeve të Evropës Veriore, si Britania e Madhe dhe Estonia. Vion Mëtej Johnson. Nërko që në drejtimin e kundërt nga Evropa në Shqipëri, hynë drogat sintetika. Në Shqipëri është rritur numri i qendrave të kultivimit e hashashit, që njëhet edhe si marjuana po kanabis, që qëruar nga ekspasioni rrugve detare të trafikimit dhe përpjekjeve për trafikime me rrugët ajrore, thuet në raportin Agency Sok Bës për kontrolin e drogave. Për shkak të rritje së ofertës, qmimi shqitje së marjuanës ka rënë në 100-400 euro për kilogramë kurse në vitin 2015, qmimi ka qënë 600 dhe rinë 1300 euro për kilogram. Shqipria mbetet burime kërësori marijuanës që hynë e Europë, tregu i drogës ilegale në Evropë vlerësohet të siel 24 miljard euro fitim në vit, thuhet në raport. Më shumë se një e treta e grupeve kriminale që operojnë në BE, meren me prodhimin, trafikimin dhe shqitjen e drogës ilegale kurse a dy të tretat u edhe aktivitetet të tjera kriminale. Numëri i konfiskimeve në Evropë vlerësohet të jetë rreth 1 milion raste në vit. U pjesa më e madhe është kanabis. Abuzimi me kanabisin në Evropë është pesë herë më i madh se me substancat e tjera ilegale. Pjesa më e madhe heroinës së sekuestruar në Evropë e ka origjinën nga Afganistani, Irani dhe Pakistani. Ka dy rrugë trafikimi heroinë në Evropë, korridori balkanik dhe korridori jugor. Rreth 40% e heroinës globale dhe morfinës të kapur në Evropë ka kaluar nga korridori balkanik, një prej korridoreve kryesore për trafikimin o në opjateve në botë. Kokaina e që gjendet në tregun evropiane ka urgjinë në Bolivi, Kolumbi dhe Peru. Trafikantët përdorin rrug të ndryshme për futje në kokainës në Evropë, përfshirë kontenjer të njerë transporti dhe tarë, jate, transportin aeror, avion privat, dërgesa me post, pasajgjerë që fluturojnë me avion.